5 problemet që bananet i zidhin më mirë se i lachet. Bananet janë fruta tropikal që bashkojnë energjin, minerale dhe vitamina të përstachme për të gjitha lojt e dietave, përfshire dhe ato për në humbje në pesh. Ato janë një borimi matë sheqernash, minerale të ndryshme, si kaliumi, magnezi, hekuri dhe beta-karoteni. Janë të njohra edhe për përmbatje në lartë të vitaminave, largimin e indyrave nga trupi e të tjerë, hipertensioni arterial, bananet e ja një burimi mirë kaliumi, mineralit cili mungon të kënjërzit që vuan nga hipertensioni. Këshillohet një banane në ditë në mëngjes, falë këti ritualit të mirë, prestoni arterial mund të rikthet në nivele optimale. Bananet kundra depresionit Shumë njërës që vuan nga depresioni, dijen më mirë pasi kanë grën një banane. Hulmutuesi kanë spulluar që bananet përmbajnë triptofan, një aminoacid esencial që duhet të jetë prezent në dietën tonë, sepse organizmi vet nuk ka rrin ta sintetizojë. Bananet kundra stresit. Stresi mund të shkaktojë ndryshimin në organizmin ton dhe të bëjë që nivelet e kaliumit të ulen. Për të balancuar është ideale të konsumoni një banane, sepse është një nga burimet më të mira të kaliumit që mund të sigurojmë. Problemet me tretjen Bananet janë një nga ushimet më të rekomanduara për të përmirësuar tretjen, falë për mbajtës të lartë të pektinës, një fiber që përshpejton tretjen dhe ndimon në eliminimin e toksinave nga trupi. Bananet janë ideale për të trajtuar problemet me tretjen nga dalë. Sindromi premenstrual, duke qënë të pasrë me vitaminë B6, bananet ka një efekt pozitiv në reduktimin e nivellit të sheqerit në gjak. Gjithashtu, vitaminat e grupit B dikojnë në reduktimin e disa simptomave të sindromit menstrual që prejk mira gra. Konsumi i tyre dimon në reduktimin e dhimbjeve të shkaktuar nga mbajtja e lëngjeve në barë që ndodhë shpesh në këtë fast të ciklit menstrual. Se doni të informoheni në bi video tona më të reja, klikoni subscribe, juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse keni pëlqyër ato. Falemi ndihë që në ndoqët.